edhe familjen, sepse dhe burri pastaj nuk ka. Kur hyn fëmit në mes, haroje burrin, ja fëmit përpara burrit duke. Familja duhet të duhet synojë që duhet të shëndosh. Unë desha të thoja edhe diçka. Arsyeja sepse burrat ecin përpara krahas kësaj që tham vështirësitë e balancës mes karrierës dhe familjes, është edhe se burrat mendojnë që janë më shumë logjik, ndërkohë që gratë janë më shumë emocionale. Dhe fakti që janë më shumë tek logjika, anoj më shumë tek logjika, i bën që t'jenë më konstant. Me gjitha të soli, se shë vërtet kjo? Shumë e vërtet. Shë vërtet, a? Shumë e vërtet. Unë doja të thoja, Fevzo, se po dilë, si kur... Shumë e shkencore. Po dilë. Janë më emocionale, gratë. Gratë shikojnë për familje. Po dilë si kur kariera e gruas, do mënë ka dy rrugë, ose të bësh karierë dhe s'ke familje, ose të bësh familje, unë jam kundër kësaj totalisht. Sepse, të lutem, më lërë ta qoj deli, a pra, pikrisht, ka familje shumë të shëndetshme, që unë njofë miqtë e mi, që janë në karierë burë e grua të dy, por familja natyrisht kërkon sakrifica. Po pa tjetë sigurisht. A pra, por nuk jam me idenë që duhet bëj femra karierë dhe s'ka familje. Absolutisht. Në atë ko, duhet ndima dhe duhet pra... Të themë të një sakrificë një grua e më fa... Një sekund, një sakrificë një grua. Dark në shpi. Unë këthejmë në orën 8. Po t'i lirme da do vime 4 shok për dark. Po. Dhe të vjen dhe ti që do bësh? Ato që ke do së rolatësh. Do t'i bësh. Rinde në orën 2. Po. I lirme da i kanë flenë gjumë, do la enët. Shkoj në orën 3 gjysëm, në orët 1 të nërë do të qojmë dhe unë bashkë me të. Njerë. Jo njerë. E bo t'i vërët i lajë njerë pjatë dhe. Po si lajë, për dhe kështë që, këto sakrificat janë. Po janë. Nuk ashtë një për sakrificat. Ti e bërë gres, e bërë një 2 ditë lajë pjatë dhe s'kuton dhe rama një dhe. Rama jo që me kredi. Kjo e një biznesi, që i këtë e migracion. Të gjitha këto vështirësi janë. Vështirë Kur vjesë dushar të apëshu në katuaj vetë. Ndërsa pjesa tjetët të anishtë qërë zotit, kemi mundësi që edhe në ndimojnë. Nuk jam... Shërinë se mërë të një gjenë interesante në libre sa i thot, e para erë që e kuptova që kishim i diferencë me burat, ishe kur mbeta shtatë zanë dhe urëndova, dhe shkova i thashe vitim që vëndin e parkimit e doja sa ma afer derës zyrës, thot, sepse lodhesha për të ecur në ato ditët e fundit, se punova thot deri ditën e fundit. Po ja dhanë vëndin e parkimit. Po me shefi u shërdit shumë thot se s'ke dëgjuar një kërkesë të ju. Dhe masa sa i dite u vu një normë që në ato vëndet e para, gjithmonë kishe një prioritet dhe i grave shpetan.